ata sot janë të punësuar. Të gjithë po ndjekin ëndrat e tyre. E kjo fal projektit aftësim për punësim rural, që si qëllim kishte zbutjen e papunësisë e që target ishin vendet rurale të Kosovës, si Kamenica, Novobërda, Shtërpca, Vitia dhe Dragashi. Projekti ka pas një ndikim theksuar do thotë në zbutjen e papunësisë për shkak se ka pas dy specifika kryesore. E para ka qenë i koncentruar në komunat të cilat janë më larg qendrave më urbane. Do thotë ka targetuar një audiencë njerëzve që kanë probleme në për të pasur çështje në tregun e punës. Dhe e dyta ka qenë i fokusuar në rritjen e punësimit të këtrive, me qëllim të krijimit partneriteteve lokale, duke përfshirë edhe institucione tjera lokale, shoqërinë civile, komunat, zyrat e punësimit, qendrat e aftësimit profesional, përmes ofrimit të trajnimeve jo formale për ndërmarrësi për vetëpunësim. Dhe veçanta tjetër e këtij projekti është metodologjia që ka implementuar që na si ministri mënoi me zbatuar edhe mas përfundon projektin, do thotë bashkëpunim me projekte tjera, metodologjia e implementimit të projektit. Nevojat janë shumë të mëdha, por një kontribut të jashtëzakonshëm e kanë dhënë këto organizata. Edhe besoj që në vazhdimësi kanë me u plotësu gjatë gjithë kohës nevoja. Është shumë e rëndësi që ky projekt, ky program i ka identifikuar këto nevoja, e ka prek ku duhet probleme, edhe gradualisht me kalimin e kohës mendoj që kemi më avancuar jashtëzakonisht shumë. Nga projekti S4RE, ne si grupi lokal i veprimit kemi marrë mbështetjen në riorganizimin dhe rifunksionalizimin e grupit lokal veprimit, po ashtu në ngritjen e kapaciteteve të stafit e grupit lokal veprimit me trajnime të ndryshme rreth funksionalizimit të grupit lokal. Ne kuadrët projektit edhe gjatë viteve tjera, po edhe këtë vit kemi paraparë që të përkrajmë disa grupet e fermerve, grupeve të rinë në komunën e Dragashit, po ashtu me trajnime për ngritjet kapacitetet të tyre dhe sidomos me të pako trajnuese, që ato pako trajnuese logaritën paisje mbështetëse për hapjet e bizneseve apo për funksionalizimin e bizneseve, më për krijimin e vendeve të reja të punës. Bashkëpunimi me Lëvetosin ka fillu në shumë aspekte, sidomos bashkëpunimi me grupin lokal të veprimit. Kemi një strategji të përbashkët të veprimit, një konsulancë të vazhdueshme, një koordinim që vërtet ka sjell efektshmëri. Dhe natyrisht i kemi zgjeru gomën e bashkëpunimit për të investimin në shumë sfera, të zyra për investimin në veçanti, natyrisht edhe të qendra rindore, për shkak se është njëra prej orientimeve tu në afat mes me afat gjatë që me përkro rinien, fuqizimin e rullit gruas, pjesën bujësura, si të mësë fermer dhe shoqotet e grove që mirën me bujësi, dhe mbi gjitha këvërlën apo këshillin e veprimit rindore lokal. Përpunimi i djathit të dhis tashmë është shëndruar në biznes familjar. Zonja Fatime ka më shumë se 3 vite që është pjesë e këtij prodhimi. Ky proces tashmë është lehtësuar fal kësaj pajisje. Unë bëni kërkesë për mashin mjelje, edhe ata në bas kërkesa shumë, ta e kanë kohë dhe të arsyshme që në ndimu dhe jam përkrahën këtë aspekt dhe jam shumë faleminderuese. Do me thonë që ma ka lehtësu punën 50-50, se o konë të i përmundemi mjel me dorë, ta është pak ma letë, edhe ta na e kom rritë edhe numrin, se pak një ndimo sa da e vogël për neve o shumë. Po gjatë trajnimët, e kom kuptu sa ta letëson punën aje makin mjelje. Te për është gjysë për gjysë e letësim për mund, edhe kom marrë një iniciativë që me bashkë financu, me komunën, gëllëvën edhe vetë financimin, edhe kom përfitu. Fusha e parukeris është një nga më të kërkuarat nga të rejat e Dragashit. Bashkë me grupin e këtyne qikave, kemi ndëgjuar për shoqatën e biznesit, që për në ofroni mundësi për këtë trajnim. Jemi mbledh gjitha, kemi shkue aty në takim, na kanë treguar për këto, kemi bërë kërkesën për më trajnue, na u aprovue, tani jemi të marrë pjesë, është të shku shumë mirë, për ma të që jemi të mendoj që të të arrim diqka mas shumë.
Pas trajnimit tim në këtë kompani, punoj që një vjet e gjys dhe me këtë financim unë e mirëmbaj familjen time. Vendimin e KVRL-s ku marr pjesë në trajnimin për kontabilitet. Pas përfundimit të trajnimit, mendimin e trajnerit, jam punësu në këtë firmë private dhe momentalisht bëj menaxhimin e punës. Kam marr pjesë në trajnimin administrim biznese. Falëndime së trajnerit, unë jam punësu në strukturën e kozmetikës në një firmë private.